Të gjithë na kujtohet skandali që plasi tek përputhja 2 midis Beartit dhe Teas, por në dhjetor të vitit të kaluar ish konkurrenti i përputhën Beart Recepi bëri me dije se është një lidhje të re dashurie. Me anë të disa postimeve në Instagram ai tregoi se ditën e ditëlindjes nuk e kaloi vetëm, por me të dashurën e tij në krah. Beart madje ndau me ndjekësi dhe urimin special dhe fjalët e zemrës që ajo i kishte dedikuar. Më pas Beart bëri të ditur për hapin e rëndësishëm që kishte marrë. Ai tregoi se i kishte dhënë fund beqarisë duke treguar edhe pamje nga momenti i propozimit për martesë. E teksa ndjekësit nuk ishin mësuar ende me të rejat nga Beart. Ish konkurrenti i përputhën tregoi se do të bëhet baba për herë të parë, ndërsa sot ai ka zbuluar edhe gjininë e bebit. Beart ka treguar se do të bëhet baba i një vajze.